Tocmai ați înțeles, mă spun asta. Mă mai e knepiesc tu. Mă spun. Po, urna. Hade din, urna. Mirë se erdhe din. Valen më nëshme urtoni me ta bo operacionat pjesën e trunit, më ta ik, që më s'me u bo nervoz më. Dëmbërgia, me trunit. Shkope din po, veç unë jam insan, nuk jam kjerë. Okej, na, pa isi edhe për atë qorti. Të operacion që më s'me bo nervoz ta, më ma ik në pjesë këtu. Më s'me... Po, urna. Hade din, urna. Mirë se erdhe din. Valen më nëshme urtoni me ta bo operacionat pjesën e trunit, më ta ik. Që mësë me u bo nërëz mo. Dëmbërgia, me trushë. Shkope din po, veç unë jam insan, nuk jam kjerë. Okej, na, pa isi edhe për atë qorti.